si shefe lavanterisë, ti si shefe lavanterisë, shkosh t'i thush, Alba, nuk më binden. Ose ka dalë me defekt një nga rrobat. E kupton, krijosh probleme kështu. Veç llogarite, llogarite, Me gjithë janë janë prishur ata. Ky shefi stallës, po të jetë i mirë. Shkon i thot, Poli më fal. Lopa. Lopa, lopa është me defekt. Ma kanë nxjerr gishin këtu. Ça ka? Ka mundësi. Lopa ma ka çu gishin këtu. Ka ça goma. Lopës. Ju ka ça goma. Vishi djathtë. Ylli si thot, Ti thua pulat kanë ngatërrim zorrës në tru të vogël. Tjetri Jo, jo, lopa sot më duke mërzitur. Ozi, Ozi nuk ka gumë rezervë. Mama ti thot kam ndër mend të bëj kadaif me hudhra. Derrit i mungon Nuk gjyslyk. kemi elementët. Ozi e ka. Derrit i mungon gjyslyk. Dëgjo. Ozi ka, neve jemi të fermerë të rinj këtu. E, Për no. mua ai është Ozi. Zakonisht kam shku te derrit. E ja kemi Kur kam qenë punojës në kohën që kam shkuar tre herë, kur kam qenë Andueli. Te derri, edhe kam pa asnjëherë i pastrum derri. Tani ti aty thuaj Ozi. Që është atje larg, plus është edhe lenet. Duhet larg, duhet kre. Duhet E kanë pa për kunj. Te që thot Riku, i ke Që kanë thuj, dalë për shembull, mustaqe. derri nuk pranon të lahet. Si do bëj? O protest. Ozi, Lopa nuk pranon të japi qumësh. Si t'ja bëjmë, është dhun kundër lopës, t'ja kapësh Depilio. gjithë t'ja shtrydhësh. E kupton, po. Gjoba se- Unë t'jem si ju të bëj. Hajde ulu këtu ti, Anduelita. Hajde, qa ke? Qa Ma ke? len, ma len këtë shokun të me të. Qa ke? Pëlqejnë ty shefa? Hajde. Ç'jeme? Shefi kujt je ti? Se këtë Ti je punëtor. Punëtor, po punëtor. Punëtor i kujt? Punëtor i Big Bossës, e imagjinon. Po, e imagjinoj. Qa thon ajo është ky fermera. E imagjinoj. Se imagjinoj. E imagjinoj. Ky e Tiranë, ti je nga Puka. Nga rrethet. Po. Kujna i Roma gori, kujna lopa. Do me të bëjmë me nerv aty, se ke Big Bossin përgjegjës. Po, 7 ditë pushim da unë. Falenderoj për zemërsisht. Raporto ti. Ai the Kuj? që do i bësh 7 ditë pushim pa. Kuj më thon? Alba se. Qysh se e kam marrë pushtetin. Unë kam thënë të cilën fiks sikur më sjellin. Okej. Shumë mirë. Ti lajmëro, një punëtor nuk pranon të punoj. Ta vrasim ty apo ta mbajmë? Jo më dha ka lajmëru vete, se do të lajmëru. Jo. Hapi, hapi, Kanibalito. hapi depo Unë e të... Frederiku, unë e Frederiku punëtor te Big Boss. A Por, por, Ku ka puna? Frederiku Pse shaka- punëtor shaka ka qenë posta? Gjithmonë. I të prandaj. Po, po, shi që Por që në jetën, në jetën jashtë, në një mënyrë ose në tjetrën edhe mund të jesh, po këtu për shembull Mu s'm pëlqen ajo rroba e shefit. Oj, ti je shefja kuzhinës, moj. O shefe! Rika, do me pikët? Për sa kapacitet e keni kuzhinën? Dhe në sa persona i më lëni. Është jo, lopa është me probleme. Apo ma A keni pyetje tjetër? Ka depresion. Teori filozofie, a keni? Do dali xhiros. Apo vjeti e Gano të paktën, apo ti je me Ilin. Po, mara, unë jam një hapun prej kolegëve. A për qeverisë aktuale nuk marrë vërda. A në kolektiv, Jo, pse është e bukur me? Ti veç pak shuj, Për këtë ti Gano. pas ka me gjë që që po bi ka qeveria. Shefi, Ca s'vo. shefi prap duhet më punu njësoj, apo kupton? Kështu se po bi ka qeveria, kështu në balloni kështu. Po, Hala se kom zhvillu. po mara, po një me hapën një një mu. Po pres të vetë. Okej, po hajde ti pra. Hajde ti me Frederiku, po çfarë të them? O, jo, jo, Duhen më u bo. unë jam i hapën. Unë jam i hapën një, Për bisedime. po, për bisedime. Atë e pyeta dhe unë thash sa lekë. Dy cigare. Okej. Mu, mund të zgjasim bisedime ndaj Ozi Cov dhe dhe të kryen. Dhe të mirët një vendim. Jo, lopën e kam pa që është në depresion. E, kam kalu 2-3 herë. Qeveria- Ka pa i është tremët. su. Qeveria... Po, Ka Ka shko me probleme, kalu nang. ka probleme me Viçin lopa. Se nuk e dëgjon Viçi. Ka probleme të mbrendshme. Viçi nuk e dëgjon. Federico pra nesër. Ka probleme Nuk e të dëgjon mbrendshme. Viçi. Po qume të sa bani herë të këshyme. Nuk e dëgjon, është bëri prap, ka fillu lupi gjoz, bën kështu, pislliqe. Bë muhabet me gomarin gjithë ditën, bën shkoj në shkollë të mësoj ke dhoma njëshit. Beson ajo me thonë shtu. Ua, merë ta bën ua. Ja, ta vazhdojmë lojën, po t'jeni tamam e boni, të beton, maroni punët, ju bojani izmetin, që keni për të bojë. Po, ne soj do punojmë, Lopa ka s'ka problem. lidhje. Nuk na lejon të hyjmë brenda. Jo, për një me lopa, lopa seriozisht s'po le më mirë. Seriozisht do të ky lopa s'një. Lopa, lopa, lopa u dal tefteri ketë, e ka lëshu dhe me... Ama seriozisht të randë nuk po lënë, për një me, po nuk vëj e ka. Pe që ka gjyrë shkelëm dy herë, dy herë që i ka ra hopës. Gjuajti dhe me hekurin që i bie kështu që s'ngrihet këmba. Me vërtet? Ah, pa, llogaret e. Kemi u kajtë në, tak e bërë. Do të me, do të me shku me, me, do të me shku me zyrtar Që qarë. ka ardhë Gania, lova të protestu. Pa shafam, do, do të me shku, do të me, po vallaj, do të me shpall një lloj tash zakonshme aty. Të Po, po, fermë. po, ku mos na japi dhe qumësh ajo ne? O zi, sa tha për ki pinatit se? Shtrydhim qind. Mos ta shtrydhëm vetën se për kemi mirë. Wallahi, po ju kallzoj qysh ju kanë, qysh ju kanë lidh probleme të asaj lopës, ku ta rrokin shkelëm në i kanë ftyrë, në letër njoftim s'kan me njoft. Pa shara, se po është ajo kish. Ik men. Po pse s'ja thoni Allah? Po më je keq. Raportoheni po si më je problem. keq, Po më je keq më ja dhon sy. Kujt? Lopës. Jo lopës. Ah, Krye infermier. Shiveni, unë jam lehtësisht i korruptueshëm, nuk e di për yllin, po me 5 cigare për shembull. Në rast se doni me ardhë vonë, dhe nuk raportoj. Për pas cigare e shes lopën. Pas cigare ta fali lopën sot. Me, me, me katër traktora. I thash Ganiut më romi, thash, Po, po. Rrok, faleminderit. Qa ka darka? Speca që ka. Speca prapë rron? Buk me vu kështu, salciçe. Marrim në i birë? Speca Me vete? Sa qiqët ishin Okej. tjerë. Marrim Pulës. Bir? Jo, derë. Sa qiqët ishin tjerë. Mirë, Pulë dhe derë, ko, dy. Kush është shefi i specave tash që të dim të morin bleje? Andreas. Okej. Andreja ne kena shef të spec. Po pyet e, shefin e specave pyet se na bën me hongër. Kush është shefi i specave po pyet. Tash Andreja është shefi i specave. Ku me pa shallojnë, ku me... Më falë, mund t'i jam specat me birë? Jashtë me salcë kosi, jashtë me kos. Ku është nëse është lopë, tha. Ej, apo vini me hongër dorë? Po, ti qa dush ti po gashtoj. Qafë, më shqipe. Brenda prapë. Angaj, të lutem, ka një kërkesë për muzikë këtu në pjesën e banjës për lutem. Na lejon? Pi aq sa mos të zëri gjumë. Na lejon. Na lejon. Plak është dhe unë po të them është lopë, nuk ka njeri që më mek. Na lejon ta pim me nga një birë specin me salcë kosi. A, po mirë. Shefi. Po tha shefi. Shefi ka Pastaj po përgjegjësinë deshe për fjalën. këshillime te diku të vish. Po, absolutisht po. Unë do vi do qaj allet, më rrisni pensionin. Bravo. Pa pikën e problemit Më e randit rrisni mund të- pensionin. Më rrisni Po. pensionin. Nga tre cigare në diti do Unë jam në katër. pension. Kam dalë në pension 40 vjeç. Qa thua? Po mi, po jam e, kështu kam pas punë të rëndë. Jam marrë me njerëz si puna kësaj, gjithë jetën. Është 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 lot. O Riku, Lot. Mek. Pa edhe mu mbo me qeshë, pra ne. e, Kur tha mek. Kur erdhi Riku duhet t'i thotë që jam në pension. Se Riku është me vërtet në pension. Të ti thot. Jo, ti thotë, e, ta di, ti themi. Shiko, po do Riku mund t'ma thot mua, unë mund t'ja... E, thuj ti, thuj, moj ti, e di ti që Riku ka dalë në pension? Ka dy vjet? Si e jep punë? Thuje, boje, bëjmë dorë gallat. E di që e ke shoqe, po Mund ta... bëje një. një Ja, ta gjë kështu. mendojmë njerë. Si ta mendosh? Po bëje. Edhe unë si jas të jam edhe, edhe mu mbo me qeshë, valla, po Po kupton. mirë pra bëja, thuj aty, Riku ka dalë në pension, thuj. Ja, ja, po, faleminderit. Qa bën ti më, qa bën? Ha Gani. Kur po thojnë urdhër nga lart s'pe di a kënej a anej. Jo Gani, kur po Elinara, do ash buk? kur po thot Me speca, salciçe, pule, Po speca, ato që hajmë ne. Tani jam duke... Një gjo, do pim me, me gjithë birë të ikim ta pim. Ta hajmë të gjithë bashkë tash. Ta hajmë Dua të ta gjithë di për bashkë, këtë ta ditë më shtroj. vonë. Hajde. Mos e bëni për tonë, se s'ma me don tonë. Unë jo, e. Prandaj po pyeta. Jo, ashtu. Ju të dy jo, ti po. Okej. Është troppo tardi, amico mio. Lo so, lo so, ma. Andrea, po mos A po vjen ajo? Pas. Mangiare Ciu, quelle Renata. vuol dire che Po mi Po një se më ka dhënë alle urdhër 3 di shefi mattina specave. facciamo Nuk mund ta lejoj unë këtë gjë se pastaj më dënojnë. Kem urdhër penaltit në hongër bë krejt bashk. Prej kujt nalt? Ken dashuri. Prej njëshe ca ca pi jo. O, vetëm burrat e? Pa gra? Hani buk. Ai ka O Ran, më madhe mund, Ran. Si urdhon? Vjazh është në rinj. A A B B ose A B A B. Shumë, shumë krijuese, domethënë pardhoja e shumë. Po se shi. Po mirë, ti shef në E ke kokër kuptuar shiu. vetë se nuk është nivel me me shfaq në atë- në atë formë vetë. Jo, Kjo është më thellë. Po, Po e kam maja qesh me lot, jam shtri aty. Për zotin, dole se nuk po e maj dot më. Është lot o plak, po kur mban seriozitetin, nuk e di domethënë. Është e tmerrshme, më, më, më vdes. I kishte zonë gjithë çunat, po tash ferma do punë, a kupton, tamam. Ose sera, pak më thash Frederikun se të merr vesh. Tamam, me që jam edhe më yllin, edhe në duelin ti kemi të paktën. Bëjnë një gjë. Të heqin, a kupton, gjona, a, se kujt në mendjen time është që kanë mund të keni dituri më tepër. Por është lot, Mos bindje civile. por është lot. Është lot, plak më mek, më mek po të them. Edhe mu më Me zi po pres dalin nga aty, ti vetëm të Po thëm qesh. pse s'ka bo ala aty në një reng, po se unë qesh, o, mu vje me qesh. Ajo kapet vetëm me kë ja merr seriozisht. Po, of course. Vetëm me kë ja merr seriozisht edhe ushqehet, atë lloj gjë, maro. Unë e kam qesh që ditën e parë, ah, në lë. Ç'të të them?